për tu dhe me vendisur fëmijën du të me realizu që o fjole për mjetet halale. Ose mi a përcjell edhe hytë bën e gjumas që hoxha ka folur rrëth kjetë kësaj qështje. Për të syje, ka do zotë gjelevola që atë jenë kërë sociale dhe të përqohet dhe thot edhe fjala deri tek familjet tona. Andaj, të gjithë e kanë këtë përgjithsi, sidomos përgjithsia BMB antar kryesor familjes, gruaja dhe burri. Për të syje, sa prind janë bo sebeb, janë uzu si shkak që kanë qenë të uzu fëmijët e tyre. Sa gruaja është uzu për shkak uzi se ka qenë uzu burri i saj. Sa burri është uzu për shkak se ka qenë e uzuar vajza e tij, më falni, vajza djali, gruaja e tij. Andaj nuk e dim ku është breqetja dhe suksesi. Dhe kur më thuaj që unë nuk kam mundësi me e bu një gjithë e tjilë. Për të syje, vajzën, grunë, motrat, i nëzit me marë pjesën për ligjërat e fetare, kurse fetare, për të syje edhe djemët, edhe kështu më radhë, edhe vetë avansuat besimtori. Andaj, është do njëri që Allahu i ka dhonë udhëzim, qofta i ri, plak, burë, gru, ai duhet mundohet vazhdimisht, është donat të ketë rol pozitiv familjen e tij. Të tjerët mundohen vazhdimisht të kenë rol negativ në shturuje, japin edhe çmime, edhe parat të mëime për ta lehtësi dhe për ta devju familjen. Andaj ti mos u bëni tillë. Të ka nderu Zoti më udhëzim, mësohet të tjerat të kuptojnë këtë udhëzim, t'ia din vlerën këtij udhëzimit të Allahut azze wa xhel, edhe normalisht mundohet që me i largu anëtarët e familjes nga rrugët e devijimit, vendet e shturjes dhe mundohu që ata të shoqërohen, të jenë të lidhur me njerëz të ndershëm. Për të syje, njeti i pastër i jotë i nderuar i vëllai dhe motër lën gjurmë çuditshme në përmirësimin e familjes tunde. Qoftë gruas, qoftë grua burrit, e vlatëve, familjeve kështu me radhë. Andaj besimtari përdor njete të ndryshme. Nga njëherë mund të jetë motra, vëllau më i zgjuar se ti. Transmetoj atë që e ke për t'ia transmetuar dhe ai ka mundësi me qenë mandikues tek të tjerët se ti. Për të syë Allahu kur e dërgoi Musa alayhis salam, kjo thjesie e Musait, që Allahu e cek në surën Taha 29 30 31 32, ku thot Zoti Xhelalu ala, thot më jem në gjunë e Musa alayhis salam, më jet një ndihmës nga familja ime. Harun akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ma jep një ndihmë nga familja ime o Zot, bëm ndihmës Harun i vëllain tim. Ma rrit fuqinë ndër mjet atij dhe bëm shoqërues në punën që më ke obliguar me të. Pse ai ka qenë më orator. Ka ditë më përçu mesazhin më lehtë dhe më mirë. Në thjesia e Musa alayhis salam. Ka qenë qëllimi pastër që të përçuohet mesazhi i Allahut tek armiku i përbetuar Zotit Xhelora. Nuk u konë më rëndësi Allahu atë, ka qenë më rëndësi një jetë i pasër, mesajë Allahu që kojë në vend. Ma jo a për mes meja, pa qetëra për mes ati. Pse njerëzit përqohen sot? Për shkak se dëshojnë që vetëm për mes tyre që kojë mesajë. Edhe përqohen edhe ndonë e grupe dhe nuk e përbalojnë kje qështja. Andaj e dëshiron dhe të mirën dhe kërkoj që Allahu vetë jetë ortak në përhapën e kësaj qështje. Që dy të basku bashkëpunojnë, në bindja në Allahu në zogjelit dhe në thirin Zotin Gjelluala. Ta bëj edhe vëllahun e vet aktiv në davet e mos bëhet vetëm ai. Andaj motër dhe vllajë nderuar, ti që po i dëgjon këto fjalë, këto ajete, këto këshilla, kërkoj ndihmë Allahut azza wa xhel. Duke shpresuar që Allahu përmes durve tua, s'pari ta shpëtoj familjen tënde, të dashurit e tu, pastaj edhe të tjerë nga zjarmi i xhenimit. Nga se nëse se shpëton ti veten tënde s'bosh shkak, familjen të tjerë e kimë vështirë. Kur familjarët shohin elemente pozitive tek te ndikojnë më shumë. Kur shohin negative e ka është më vështirë që të ndikojnë nga fjalët dhe këshillat tua. Andaj me ne do të jetë në shoqërim fjalë Allahu azza wajalla sura Tahrim, ojë që keni besuar Allahu azza wajalla, rrugën e vetë dhe familjen tuaj nga zjarmi i xhenemit, pra ajeti i 6 i surës e Tahrim dhe pastaj do të munduhemi të shkoçisim edhe forma dhe mënyra që i kanë nxjerrur ulemaja se si ruhet familja nga zjarmi i xhenemit. Ky ishte vetëm një hyrje. Zotë na mësoft që të shtohemi dhe të çmuohemi dhe na mësoft Allahu që të kemi familje kualitative me moral dhe me fe të pastër dhe të drejtë.
Zotë di mos mirë në takimin e ardhshëm. Ju lutem kujdesin Allahu azza wa jalla, walhamdulillahi rabbil alamin.